transmeton Ibn Abasi, Allahu qoftë i kënaqur me të, se një grua nga Gjuhejna erdhi tek i dërguari, paqja Allahut qoftë me të, dhe tha: "Nëna ime është zotuar se do ta kryej haxhin, mirë po nuk arriti ta kryente atë derisa vdiq. A ta kryej unë në vend saj?" Pejgamberi, paqja Allahut qoftë me të, tha: "Po, kryej haxhin për të. Ç'mendon ti? Sikur nëna jote të kishte pasur borxh, a do t'ja kishe larë borxhin? Realizoni obligimet e Allahut, sepse Allahu më shumë meriton që të kryen obligimet ndaj tij."